Bashkin Saiti dhe Binjada shfaqen krah njëri tjetrit. Çfarë i bëri bashk? Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Bashkim Saiti dhe Benjada Nishani janë shfaqur të fund me krah njëri tjetrit. Ka qenë ish konkurrenti i përputhen ai që ka publikuar në Instastory një video me modelen. Ata shihen në ambientet e Top Channel ku duket se kanë qenë në një intervistë të përbashkët në Ediell. E me atë rast, Bashkimi ka përfituar nga rasti të bëjë një video me Benjadën. Shikoni me kë jam. O Benjad, ku po shkon? Njerëzit duan një foto me ty. Hajde ta bëjmë. Thot ai në video në fjalë. Vlen të risjellim në vëmendje se Benjada është një nga ish banorët më të dashura të këtij Brother VIP. Ajo arriti finale në këtij formati krah Ilir Shaqiri, Donald Veshaj dhe Angel Shkirës, duke u renditur e katërta. Pas daljes nga reality show, modelja është angazhuar në televizion, ku krah roli si moderatore në emisionin Procesi Sportiv, ajo sjell edhe një rubrikë të re në Ediell me Argjira Spancën. Nga ana tjetër, Bashkimi u largua nga përfusen para disa muajsh. Ai doli me Alvisa Qarrin, por lidhja e tyre mori fund pak javë më vonë. Aktualisht Bashkimi ka zbuluar se është single dhe se po përpiqet të bëhet pjesë e televizionit. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.